Në kuadrë të aktiviteteve të planifikuarat të sektorit për punë të brendshme në Tetov, për ngritjen dhe promovimin e vetëdijez dhe kulturës në komunikacion të nëzënzve nga shkolla fillore dhe sigurin e tyre nga shtëpia në shkollë dhe anasjeltas, dhe me kërkes dhe shkollës Liria, të shkollës fillore Liria Tetov, këto dit janë bajtur orë praktike, të cilat janë realizuar me qindra nëzënës nga klasa e parë e dy dhe e tretë nëzënsit më të vejgjër të shkollave fillore të kësaj shkolle, union me termat elementare, shenja dhe reguloret e komunikacionit, pasi që së bashku me zyrtarët policor nga sektori për parandalim dhe stacioni policor për siguri në komunikacionin rrugor të tovë, ka nesur në këmë në rrugën një ilinden dhe iliria në të tovë, dhe pate një rast të drejt për drejt për të parë, që farë është një vend kalim për këmësor, si të kalot një rrugë si duhet, si të s'jilin në një kruqëzim dhe si të lëvizni në rrugë që kanë ose nuk kanë të pare të formësuara. Qëlimi këti lojtë të më mësimdhënjës është që të undimojnë zënësve të klasave më të ulta në shkollat fillore që të qarkulojnë më let në trafik dhe të ndjenë më të sigur gjatë bëritis në shkoll ose në e tyre.